Oi, degenerua! O shkërdat! E, të se do t'a shuaj pythën! Shqipëria është shpallur në gjendje të jashtë zakonshme. Revolta populore drejtohet në radhë të parë kundër Sali Berishës. Qeveria rëzohet dhe anarkia zë vendin e fuqisë ligjit. Policia nuk ka mundësi të frenoj turmën e revoltuar që ka dalë në rrugë. Ushtarët po praktisin repartet dhe shkojnë me cilin do njetë në vend banimin e tyre. Të revoltuar për arsye të implikimit të qeveris në skandal piramidave, demonstrues të armatosur po shkatërojnë gjithçka. Thank you.
In unsere Dörfer kein Arzt mehr. Du kannst viele Menschen helfen. Ich bin kein Arzt mehr. Zbret poshtë, thash! Nuk kam para. Mos një quna i rute për hatër të zotit. Hajt! Was soll machen? Ich muss operiert werden. Die Kugel muss raus. Ich anzuhören. Okay. Lutem, e ka ndonjë mjek këtu? E gji! Mirë dita. Çka kona bira?
një mjek edhe ca ilaçe. O, mjek? As mjek, as ilaçe, as gjë s'kemi tani. Kohë të vështira, o birë. Po ti që do mjekun? Kam një të plagosur rënd. Kush? Baba im. I gjori, djalë, vetëm në Tiranë do gjesh mjek, o birë. Por duhet hecësh një ditë u në kam. Po me autobus? Nesër, o birë, nesër jenë, rreth orës 2. Oh, dhe në të ardhë. E jam me mua. Kein Arzt hier. Aber morgen mit Bus nach Tirana. Mach für dich Tee und Essen. Zuerst das Anästhetikum und den Verband. Kein Tee. Kein Tee. Du hattest recht. Ich bin auch bloß ein Scheißmörder. Weißt du, wie viele Menschen ich umgebracht habe? Frauen. Eine Firma, die Medikamente von der Schweiz nach Albanien importierte. Abgelaufene Medikamente. Wir haben sie neu gestempelt und wiederverkauft. Viele Leute sind daran gestorben. So viele Leben ausgelöscht. Wie fühlst du? Wie Faust. Faust? Ein Mann, der seine Seele dem Teufel verkauft.
heute nicht Seele zurückkaufen? Man kann nicht alles zurückkaufen oder zurückgeben. Wenn du getötet hast, was willst du zurückgeben? Wem? Krankenhaus. Alles wird gut. İdrepesi.